Ky është aksidenti i radhës i ndodhur në aksin nacional rrugore Elbasan-Peqin, ku mbeti e plagosu një ere 22 vjeçare. Në mënyrë të veçantë, pjesa pranë fshatit Papër është kthyer në një zonë ferri ku regjistrohen aksidente të shpeshta dhe me pasoja të rënda. Më i fundit është regjistruar para ditën e kësaj të hënë. Edhe pse njihet si një nga njollat e zeza të akseve nacionale rrugore në vend, në këtë zonë sipas banorëve, policia nuk monitoron siç duhet trafikun, ndërsa në shumicën e rasteve kanë qenë vetë banorët që kanë dhënë ndihmën e parë personave të dëmtuar dhe i kanë nisur me makinat e rastit në spital. Çka ke shtëpi pas aksidente me vrap, evidentisht. Unë jam ndihmën e saj zonë si vajzëre. Edhe ndihmuj jam një bicikletë gjatë në durrës, e ndihmova, i makinasisht. Dhe si jam në ngjarje, po ambulanca është shumë e vonesë. 35 minuta e vonesë ambulanca. Shumë gabim. Po është nuk është arsi parë, për 4 muaj të bërë 4 aksidente, me 6 të vdekur, dhe që rasi sotë. A ka punojnës policia në këtë zonë që duhet jenë si pas mendimit tuaj që çmangen? Punojnës policia rritë gjusëmore ikin, në bërë kafene, nuk duke fare, ikin, nuk ka. 2 muaj më parë, thuaj se në të njëtin vend, u shënua një tjetër aksident i rëndë me pasoj vdekjen e 4 personave, ndërse janë disa 10 aksidente të tjera që përfundojnë me lëndime dhe dëme të shumta materiale. Thank you.